Qeveria planifikon që të vendos çmime reference për dhomat e hoteleve dhe apartamentet që jepen me qira për pushuesit vendas dhe turistët e huaj. Gjatë një tryeze me bizneset, kryeministri Edi Rama paralajmëroi këtë iniciativë, duke thënë se deri në fund të vitit numri i turistëve pritet të arrijë në 10 milion, ndërsa të ardhurat në arkën e shtetit nga ky sektor nuk janë në proporcion të drejtë për shkak të evazionit. Edhe hotelet duhet përgatiten që vitin e ardhshëm do kenë referencë. Patjetër. Gjithë hotelet do kenë çmim referencë dhe unë dua kaq. Pastaj tjerat merri ti gëzosh, po kaq ti do t'i japësh shtetit, se nuk ka mundësi. Ne kemi 1.1 milion turist në shtator, shifra zyrtare që e mora sot në mëngjes. Nëse dhjetori do të jetë në këtë trend, ne mund të kapim 10 milion turist këtë vit. Po si ta shpjegojmë ne që kushojmë shifrat e turistëve dhe shohim të ardhurat nga hotelet nuk korespondojnë të dy gjërat. Të ardhurat e deklaruar nuk korespondojnë. Rama u ndal edhe në sektorin e ndërtimit duke u kthyer përgjigje kërkesave të shoqatës lidhur me çmimet e referencës dhe 3% për banesat sociale. Rama tha se çmimet e referencës janë rritur në raport me vlerën e tregut dhe se përqindja për shtresat në nevojë është detyrim. Kryeministri theksoi se sa i takon sektorit do të ndërhyhet në shkurtimin e burokracive për leje të ndërtimit. Ne po bëjmë dhe një analizë të procesit të lejeve ndërtimit, sidomos të lejeve ndërtimit që lidhe me turizmin, të cilat shfaqin e pasere problematikën e gjithë dokumentacionit që lidhet me pronësin, për shkaqje konfliktesh, mbi vendosjesh, etj. Me gjitha të, koha është goxha e gjatë dhe duhet shkurtuar dhe ne do të shkurtojmë kohë. Gjatë konferencës mbi nismën e re të qeverisë për një rishikim tërësor të procedurave administrative të biznesit dhe shkurtim të burokracive, Rama theksoi se sistemi i prokurimeve do t'i dorëzohet inteligjencës artificiale. Kemi nisur edhe një punë shumë inovative me mbështetjen dhe asistencën direkte të Microsoftit për inteligjencën artificiale, që do t'na lehtësoj, besojmë ne, procese të caktuara duke filluar që nga procesi i prokurimeve publike, për cilin kemi një projekt shumë ambicios. Bizneseve do të dorëzohet një pyetësor në mënyrë që të dalin në pa problematikat që hasin.